Përdhunimi 11 vjeçares në Kosovë për lotin këngëtaren Rita Ora, e cila koncertin e saj në sheshin Skënderbeje ka një mesazh force dhe inkurajimi për vajzat dhe gratë shqiptare. Kjo u bë ditur nga vetë këngëtare në konferencë për media dhënë pa kohë përpara koncertit. Sorry, I get upset because... Jam vërtet e trishtuar për ngjarjen e ndodhur para pak ditësh, ndaj dua ta përdor këtë mundësi për të nënvizuar sa e rëndësishme është t'i kushtojmë vëmendjes mënyrën si të rrisin fëmijët tan, që t'u japim atyre një shans të mësojnë, si të respektojnë femrat, që t'i trajtojnë ato në mënyrë të barabartë që ato të kenë të drejtën të ecin lirisht nëpër rrugë. Rita Ora nuk foli vetëm si këngëtare, ajo foli edhe si ambasadore e paqes. To do something like this and to have the Të kesh mundësinë të flasësh për rinin është diçka të cilën unë nuk e marr për mirëqenie. E ndjej se si ambasadore UNICEF, është puna ime të vë në dukje gjërat për të cilat mund të më ndihmojnë në të ardhmen. Gjithashtu është shumë frymëzuese të shoh talentet e shumta që kanë dalë në këto 10 vitet e fundit në fushën time.